Shtetet e Bashkuara të Amerikës përshëndetën vendimin e Parlamentit të Maqedonisë për ndryshimet kushtetuese, të cilat i hapin rrugë zbatimit të marrëveshjes së Prespës. Departamenti Amerikan i shtetit theksoi se kjo është një mundësi historike. Shtetet e Bashkuara përshëndesin vendimin e Parlamentit të Maqedonisë për të filluar ndryshimet kushtetuese të nevojshme për zbatimin e marrëveshjes së Prespës me Greqinë. Shtetet e Bashkuara besojnë se marrëveshja e Prespës është një mundësi historike për të çuar përpara stabilitetin, sigurinë dhe prosperitetin në të gjithë rajonin. Vendimi u përshëndet edhe nga liderët europianë. Presidenti i Këshillit Donald Tusk, komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn dhe shefi i NATO-s Jens Stoltenberg. Miratimi i amendamenteve kushtetuese u bëi mundur pas votës së 8 deputetëve të opozitës, qëndrimi i cili shkaktoi tërmet në radhët e VMRO-DPMNE-s. Kreu i kësaj partie Hristian Mickovski deklaroi se nuk e pranon votimin, pasi gjithçka u bën në kërcënimin dhe blerjen e votave. Mediat në Maqedoni bëjnë të ditur se të hënën pritet filloi procedura për formimin e komisionit të pajtimit, një nga katër kërkesat e deputetëve të VMRO-s, të cilët votuan ndryshimet kushtetuese.